Prokuroria Themelore në Pej shpalosi rezultatet e vitit 2025. Kryeprokurori Alumturi e Vuqetaj theksoi se përkundër rezultateve të larta të arritura, ata janë sfiduar gjatë punës së përditshme. Ajo u shpreh se viti 2025 është viti i vetëm pa asnjë vrasje në rajonin e Pejës. Dhe gjithashtu paraqiti një grafik të vrasjeve dhe viktimave ndër vite. Të nderuar qytetarët e Republikës Kosovës, në veçanti qytetarët e regionit të Pejës, komunës së Pejës, Deçanit, Klinës, Istogut dhe Jonikut, zonja dhe zotrin. Sot kam kënaqësinë dhe nderin se në cilësinë e kryeprokurores së Prokurisë Themelore të Pejës të shpalos rezultatet e vitit 2025, rezultate këto të cilat na kanë sfiduar jashtëzakonisht shumë dhe përkundër rezultateve të arritura jashtëzakonisht të larta, edhe jemi sfiduar gjatë punës tonë të përditshme. Ky vit ka qenë vit i sfidues, mirëpo me të arritura jashtëzakonisht të larta, pas parasysh sfidat që na kanë përcjell në punën tonë gjatë gjithë vitit kalendarik. Të nderuar qytetarë, çka ka qenë e rëndësishme për mua dhe sfidë kryesore ka qenë siguria e qytetarëve. Siguria e pasurisë së tyre, mirëqenia e tyre, në veçanti luftimi veprave penale kundër jetës dhe trupit që rrezikojnë jetën, pronën dhe mirëqenien dhe pasurinë e qytetarëve tanë, e veçanti qetësinë e njerëzve dhe qytetarëve tanë. Jemi të vetëdijshëm se për të luftuar këto vepra penale, duhet patjetër të kemi një polici aktive, hetim të shpejt, efektiv dhe gjykim i drejtë dhe i panshëm për gjithë autorët. Andaj, duke e ditur se regioni jonë ka qenë regioni më i ndjeshëm në aspektin e veprave penale të rënda, në veçanti të vrasjeve. Aty ku shtrihet juridiksioni jonë dhe kompetenca jonë lëndore dhe territoriale, kemi punuar në këtë drejtim dhe sot në praninë e juaj kam nderin, kënaqësinë dhe privilegjin të prezantoj që pas 26 viteve pas luftës, viti 2025 evidentohet si viti vetëm pa asnjë vrasje në rajonin e Pejës. Kjo ka ardhur rezultat i mirë koordinimit dhe thellimit ndërinstitucional me Policinë e Kosovës, me mekanizma të tjerë institucional e pa minimizuar asnjëherë bashkëpunimin e ngushtë dhe besimin e qytetarëve tanë. Për të prezantuar me saktësisht se si ka zhvilluar dhe si janë evidentuar vrasjet në regionin e Pejës, do ta prezantojmë grafikën e cila tregon se nuk thuhet ka shpeshherë fjalët nuk zanë vend, një foto tregon më shumë se 1000 fjalë. Kjo prokuri, në bazë të kësaj grafike, tregon dhe pasqyron gjendjen para dhe gjatë 25 viteve. Të nderuar, 203 vrasje për 25 vite, me 227 viktima për 25 vite, është jashtëzakonisht shumë për një rajon si që jemi ne. E mos flasim sa e dhimbshme për familjarët të cilët i kanë përjetuar këto. Siç po shihet në grafikën tonë, me ngjyrën blu janë viktimat, me ngjyrën e kuqe janë vrasjet. Shumë qartë dhe shumë lehtë shifet nga vitin e vet, duke filluar nga 99-ta, që shifet se kem pas më shumë viktima, duke pasuar në vitin 2000, e duke vazhduar në vitin 2006, dhe po ashtu 2008 dhe 2006 ka pasuar me viktima më shumë, e 2012 e cila ka qenë, domethënë, po ashtu një prej viteve që ka shënuar më shumë të viktima, deri tek viti 2024. Ashtu si shifet, viti 2025 është 0 vrasje dhe 0 viktima. Të nderuar qytetarë, kjo tregon që nga rajoni më i nxehtë, me më shumë të vrasje dhe rastet më të ndjeshme, rastet më komplekse, fal punës dhe angazhimit tonë të përbashkët, kemi arritur që vitin 2025 me plot të drejtë ta marrim epitetin si rajoni më i qetë dhe prokuroria e vetme në sistem prokurorial pa asnjë rast vrasjes. Si prokurori jemi sfiduar po ashtu edhe Policia e Kosovës me rastet e vrasjeve në tentativë. Vrasjet në tentativë të cilat përdrisa nuk kemi pasur humbje jete, konsideroj që është sukses i jashtëzakonshëm. E që në kohë rekord kanë arrit Policia e Kosovës në koordinim me prokurorin e shtetit që gjithë autorët të zihen në afat optimal dhe të vijen para drejtësisë. Të nderuar,
për t'i parandaluar këto raste, kemi pasur takime të shumta ditore, periodike, gjatë gjithë kohës duke nxjerrë konkluzione mbi bazën e cilave duhet vepruar dhe operuar. Gjitha këto i kemi njoftuar opinionin me kohë dhe i kemi mirë koordinuar me gjithë mekanizma tjerë ligjzbatues. Për lokalizimin e grupeve kriminale kanë kontribuar këto takime për sigurinë publike dhe për shëndetin dhe mirëqenien e qytetarëve. Por, të nderuar zonja dhe zotrin, meritorët për sigurinë publike, rendin publik, ruajtjen e jetës dhe trupit të qytetarëve tanë, natyrisht dhe pas një dyshje janë të vetmit policia e Kosovës. Me mirënjohje dhe profesionalizëm dhe guximin në kryerje të detyrës zyrtare, u ndëruan dhe zyrtarët policor Labinot Shala, Beslim Kelmendi dhe Fisnik Bytyqi. Këtu kemi edhe komandantin e stacionit policor në Pezë, Zotin Faiki Amurataj, i cili pa me dyshje është më shumë se krenar sot kur renditën 3 zyrtarët policor të stacionit ku i njëjti është tepror me mirënjohje, të paktën për vlerat që kanë treguar dhe motivin që ju kanë dhënë të gjithë gjeneratave të reja të policisë, të cilët do të renditen në kryerjet e detyrave zyrtare. Faleminderit shumë edhe një herë. Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Kjo prokuri si objektiv tjetër kryesore ka pas korrupsionin dhe veprat penale nga ky kapitull. Dhe i kem kushtuar rëndësi jashtëzakonisht të madhe për faktin se korrupsioni dobëson drejtësinë, rrit pandëshkueshmërinë, e në veçanti kur ligji nuk zbatohet njëjtë për të gjithë, atëherë qytetarët humbin besimin, ndjehen të pasigurt dhe të diskriminuar. Dhe në këtë drejtim, gjithmonë është thënë dhe kam thënë, askush nuk është mbi ligjin, madje as ata të cilët janë përgjegjës për zbatimin e ligjit dhe sigurinë e qytetarëve, ata që bartin uniforma shtetërore dhe bartin autorizime publike. Mbi këtë fakt, gjatë gjithë kohës keni qenë të informuar si media, dhe kjo prokurori ka dëshmuar që ka ngritur aktakuza ndaj 10 zyrtarëve publik, e madje janë hetuar dhe në arrestuar edhe zyrtar policor. Në raport me meritokrasinë, gjithmonë kërkohet edhe llogaridhënia. Dhe në këtë drejtim, secili zyrtar që bie ndesh me ligjin, është arrestuar dhe është vënë para drejtësisë, pa marrë parasysh se çfarë hierarkie dhe çfarë titulli komandues ka pas. Ky rezultat është arritur gjithnjë në raport me bashkëpunimin e mirëfillt që kemi pas me policinë e Kosovës, me qytetarët e cilët nuk kanë hezituar të na tregojnë besimet të na shqejnë dorën e bashkëpunimit, pa me dyshje edhe Inspektorati Policor i Kosovës. Gjithashtu theksoj se për herë të parë si krye prokurore, në bashkëpunim me policinë e Kosovës kanë identifikuar të gjitha automjetët të cilat kanë qëndruar me vite tek Agjencioni për Administrimin e Pasurisë së sekuestruar dhe konfiskuar në stacionin policor. Për të ndëshkuar ata që bien ndesh me ligjin, përveç dënimit, sigurisht konsiderojmë që si prokurori nuk ka përfunduar puna jonë. Në këtë drejtim, ne kemi punuar vazhdimsi me konfiskim dhe sekuestrim në gjitha fazat e procedurës. Dhe në këtë drejtim, përveç të lartë sekurave, kemi arritur rezultat të jashtëzakonshëm. Si për herë të parë, si kryeprokurore në bashkëpunim me policinë e Kosovës, kemi identifikuar të gjitha automjetet të cilat kanë qëndruar me vite, tek Agjencioni për Administrimin e Pasurisë së sekuestruar dhe konfiskuar dhe tek stacionet policore. Gjitha këto automjetet të cilat kanë përfunduar me gjykim të formës së prerë, po nuk është vendosur në raport me objektin e akuzës, është vepruar dhe në një kohë rekord kemi arritur që t'i konfiskojmë me vendim të formës së prerë mbi 66 automjete të cilat kanë vlera të ndryshme dhe vlera të larta që me shitjen dhe konfiskimin e përhershëm të tyre është arritur që këto të hyjnë në buxhetin e Republikës Kosovës, të cilat ndikojnë në zhvillimin e shoqërisë dhe vendit tonë. 48 automjete janë sekuestruar, të cilat pritën që pas përfundimit të çështjeve të përfundojmë edhe këto varësisht prej rrjedhës së çështjeve të trajtuara me konfiskim apo edhe me ndonjë procedurë tjetër. Ju njoftoj që përveç këtyre procedurave, Prokuria Themelore në Pejë ka zbatuar dhe
dispozitat ligjore të ligjit për kompetencat e zgjeruara të konfiskimit, kur këmbëhet hetim financiar për gjitha rastet aty ku ka vend, dhe kemi ngrirë, kufizuar patunshmëri mbi 5 prona të patunshme, po ashtu shtëpi mbi 3 shtëpi dhe llogari të ndryshme bankare mbi bazën e të cilave sot veprojmë dhe shohim se si do të rrjedhë çështja, domethënë deri në përfundim të hetimit. Buqeta paraqiti një grafik për rastet me dhunë në familje, ku me prioritet dhe efikasitet janë përfunduar 309 lëndë nga ato të paraqiturat që kanë qenë 353 lëndë. Ashtu sikur çdo prokurori dhe çdo shoqëri, edhe shoqëria jonë ka për temë dhe problem shoqëror dhe dhunën në familje. Në këtë drejtim, Prokuria Themelore e PES i ka kushtuar vëmendje të jashtëzakonshme duke trajtuar me prioritet të gjitha rastet dhe duke i përfunduar me një efikasitet jashtëzakonshëm. Se kjo prokurori ka pranuar lëndë 353 lëndë në kontekst të dhunës në familje dhe ka përfunduar 309 lëndë. Kjo tregon që rritja e numrit të lëndëve rezulton me ngritjen e vetdijes së qytetarëve që ti raportojnë të gjitha rastet, besimin që kanë treguar në Policinë e Kosovës dhe në Prokurorin e Shtetit. Gjitha këto raste janë hetuar dhe janë provuar para gjykatës, ku kemi arrit në këtë fazë procedurës dënime, aktgjykime dënuese 155 që i vjen 70% të rasteve komplete. Si prokurori, për të ngritur vetdijen e qytetarëve dhe për mos të mbetet dhuna familje të luftohet brenda 4 mureve, kemi arrit që të marrim takime të shumta me Policinë e Kosovës, duke avancuar hetimin dhe duke nxjerrë konkluzione mbi bazën e cilave duhet vepruar. Dhe në këtë drejtim, takimet e tona të shumta që janë bërë publike, konkluzionet mbi bazën e cilave janë nxjerrë dhe vepruar, kanë rezultuar me ngritjen e rasteve të dhunës familje. Janë mbajtur takime të shumta dhe punëtori, të cilat janë shënuar në ditën e 16 kundër dhunës së familje, duke trajtuar rastet e viktimave të mitur dhe rastet e viktimave të moshuar, si dy breza të cilët na sfidojnë shoqërinë tonë dhe që duhet punojmë në këtë drejtim. Për herë të parë, Prokuroria Themelore në PEI ka nxjerrë një broshurë mbi bazën e të cilës kemi njoftuar qytetarët drejt për drejti dhe gjitha institucionet ligjzbatuese, rolin, misionin e prokurorit të shtetit, detyrat dhe të drejtat dhe detyrimet të palëve, duke i ofruar të gjithëve komunikimet dhe të gjitha mënyrat e paraqitjeve të rasteve, qoftë përmes telefonit, qoftë përmes rrjeteve të cilat i kemi evidentuar në këtë broshura. Ma besoni që të gjitha këto kanë parafruar qytetarët e Republikës Kosovës për të na besuar dhe për të paraqitur të gjitha rastet. Kjo ka ndikuar që të sensibilizojmë gjithë qytetarët. Por, me e mira që ka ndodhur është të gjitha ligjëratat të cilat janë mbajtur nëpër shkolla për sensibilizimin e të rinjve tanë, se çka është dhuna në familje, se çka është dëmi i posedimit të substancave narkotike, pasojat e shkaktimit të këtyre substancave narkotike dhe veprat penale të abuzimit seksual që mund të ndodhin nëpër hapësirat të shkollës dhe me gjërë. Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, Prokuria Themelore e PES në vitin 2025 ka pranuar 3037 lëndë. 3037 lëndë, të cilat janë zgjidhur 3162 me 3890 persona. Dhe në raport me këta, efikasiteti jonë është 104.1%, që nënkupton se të gjithë prokurorët kanë punuar me stafin përcjellës me efikasitet dhe efektivitet të pashoq. Dhe këto meritja dedikoj të njëjtëve. 10% e numrit lëndëve është më shumë sa vitin e kaluar, por 10% më shumë lëndëve të kryera edhe se vitin e kaluar. Por çka më bën krenar, në raport me këta janë edhe aktgjykimet të cilat totali aktgjykimeve janë 1978, kemi arrit pothuajse rreth 90% me marrë aktgjykime dënuese, që nënkupton se gjitha këta akuzat janë bazuara, provuara dhe të faktuara me çraste dhe nxjerrë aktgjykime dënuese dhe të gjithë autorët janë vënë para drejtësisë duke marrë dënimin e merituar. A jemi sfiduar për shkak se numri i prokurorëve në raport me numrin e lëndëve, në raport me shtrirjen territoriale, në raport me gjyqtarët ka qenë i vogël dhe jashtëzakonisht sfidues
Por, megjithatë, prokuroria ka arritur të dalë me rezultate të prekshme, të kënaqshme, të cilat sigurisht që do ta vlerësojnë secili qytetar momentin që e trajtojmë rastin ashtu siç duhet, me efikasitet dhe me efektivitet. Gjithashtu, ajo theksoi se objektiv tjetër kanë qenë edhe procedurat alternative, ku rreth 60% është rritur zgjedhja e këtyre rasteve. Objektiv tjetër kryesor ka qenë procedurat alternative, përkundër numrit të madh të lëndëve. Jemi koherent me zbatimin edhe të procedurave alternative. Për çka si kryeprokurore, kom kushtuar vëmendje të jashtëzakonshme në këtë drejtim dhe kemi arritur që rreth 60% të ngrisim zgjedhjen e rasteve në procedura alternative përmes ndërmjetësimit si procedurë efikase, e shpejtë dhe pa kosto. Po ashtu, edhe marrëveshjet mbi pranimin e pajisisë mbi 100%, duke arritur që 65 marrëveshje të kryhen, domethënë në raport me numrin e lëndëve. Kjo arritje nënkupton përkushtimin e prokurorëve në raport me trajtimin e këtyre rasteve me këto dispozita ligjore. Për herë të parë, në raport me vitin e kaluar, kemi arritur që të zbatojmë procedurat alternative sa i përket dispozitave ligjore nga neni 230 dhe 231, me pezullimin e përkohshëm të procedurës dhe kushtet kur ndjekja nuk është e detyrueshme. Të gjitha këto janë aplikuar për faktin që me këto procedura, përveç që kanë përfituar palët, ka përfituar fondi viktimave dhe fshati sas, ku janë detyruar të dyshuarit për të obliguar për një shumë të caktuar të holla dhe të derdhën në këto fonde, duke i ndihmuar të njëjtëve që të funksionojnë dhe të veprojnë me aktivitetet e tyre. Këto procedura, përveç që përshpejtojnë përfundimin e lëndëve, kontribuojnë edhe në ekonomizimin e proceseve. Dhe gjitha këto tregojnë në grafikën e cila është prezantuar në ekran. Të nderuara media, dua një falënderim të veçantë për juve. Për gjatë gjithë vitit keni qenë të gatshëm të na përcjellni për gjitha situatat në për cilat kemi kaluar, të gjitha ngjarjet dhe rastet të cilat i kemi trajtuar dhe i kemi arritur dhe i kemi prezantuar para jush. Përmes jush njoftohet i tërë opinioni dhe gjithë qytetarët në kohë shumë reale. Njoftohen drejt për drejt dhe që rrallë herë jeni të sigurt që nuk mund ta kryeni punën siç duhet. Shpesh herë rrezikoni, shpesh herë kanoseni, shpesh herë preket trupi dhe jeta juaj, e mbi bazën e këtyre rasteve, ashtu siç kam thënë gjatë vitit 2025, premtoj dhe garantoj që dhe vitit 2026 do të ketë trajtim efektiv të gjitha rastet të cilat ju jeni të dëmtuar dhe evidentohen. Ju inkurajoj dhe pres që të keni bashkëpunim të mirëfillt me Prokurorinë e Shtetit, me Policinë e Kosovës, që ti trajtojmë dhe na fat rekord të gjithë autorët të cilët ja u pamundsojnë kryerjen e detyrës ashtu siç kërkon ligji dhe detyra juaj, ta kryeni me përpikëri, pa u penguar nga askush. Falënderim të veçantë për gjithë qytetarët një nga një, për besimin që kanë treguar gjatë gjithë vitit, për informacionet dhe bashkëpunimin jashtëzakonshëm që kanë treguar në raport me paraqitjen e rasteve dhe në informacioneve, trajtimin e rasteve. Të gjithë ata qytetarë që kanë kaluar në për këtë prokurori dhe në përzyrat e prokurorëve në zyrën e kryeprokurorit, jam e sigurt që janë trajtuar në mënyrën më të mirë, efikase dhe kanë besuar që Prokuroria dhe Policia e Kosovës janë këto për t'i trajtuar dhe për t'i çmuar jashtëzakonisht shumë të gjitha sfidat dhe rastet të cilat të njëjtit ballafaqohen. Andaj edhe sot bëj apel që viti 2026 të jetë edhe më efikas dhe i falenderoj për gatishmërinë, maturinë, qëndrueshmërinë e tyre në raport me sfidat të cilat ballafaqohen. Uroj, shpresoj që edhe ky vit 2026 kaloj sikurse viti paraprak 2025 qetë dhe mirë. Si objektiva të vitit 2026, po njoftoj opinionin publik se Prokuria themelore në PEI do të ketë përveç rasteve të rënda, krimet mjedisore. Mjedisin, ruajtjen e tij në raport me gjitha veprat penale nga ky kapitull, për shkak se është koha e fundit që gjitha institucionet të merren me mjedisin, aty ku jetojmë dhe veprojmë, ta ruajmë, ta krijojmë një traditë dhe të arrijmë që ta vlerësojmë dhe të ndëshkohen të gjithë ata që degradojnë dhe abuzojnë me mjedisin ku jetojmë dhe veprojmë.
por në raport me mjedisin do të hetohen, do të jepet prioritet edhe të gjitha veprat penale të korrupsionit që ndërlidhen me mjedisin. Dhe ne jemi prokuroria e cila pa me dyshje kemi dhënë kontribut jashtëzakonshëm dhe kemi çmu dhe kemi vlerësu, kemi dëshmu që kemi luftuar këto vepra penale me qenë se kemi një pjesë të zonës së parkut kombëtar, ku aty edhe kemi numrin më të madh të akuzave sa i përkat ndërtimeve pa leje, por edhe degradimit të mjedisit. Të nderuar qytetarë, përveç mjedisit, krimet kibernetike, duke përfshirë mashtrimet online, është si prokurori dhe si kryeprokurore përcjell trendin me cilën po ecë shoqëria jonë dhe shoqëria globale, dhe duke pas parasysh që jemi në një zhvillim të hapshëm, konsideroj se qytetarët tanë, tani madhe kohëve të fundit keni parë se si mashtrohen, domethënë përmes rrjeteve sociale, në aspektin online, sa i përket gjobave trafikut që shka rasti i fundit, mirë për kemi edhe rastet e tjera, të kushtojmë rëndësi dhe të punojmë në këtë drejtim, të ketë preventiv që qytetarët tanë sa më pak bien prej e këtyre rasteve, dhe në fokus të jetë edukimi i të rinjve në aspektin e përdorimit të rrjeteve sociale, për shkak se rrjetet sociale janë botë pandashme, dhe rinia jonë janë kogja të ndikuar në kontekst të përdorimit të këtyre rrjeteve sociale. Konsideroj që dhuna në familje do të ketë prioritet po ashtu këtë vit, për shkak se familja është e mirëqen dhe është lula themelore e shoqërisë dhe duhet punohet dhe të provohet që familja jashtë të shajt dhe çdo veprim domethënë të jetë konform dispozitave ligjore, të trajtohen dhe të sigurojmë viktimave që viktima do të jenë të sigurta dhe momentin e parë që të lajmërohen do të krijohen gjitha kushtet e trajtimit të tyre të nevojshme. Po ashtu dhe vepra tjera penale, si që në pajtja dhe drogat, të cilat kanë po ashtu prioritet dhe kanë pas vend të trajtimit në prokurori, jo vetëm vitin 2025, po dhe paraprakisht. Të nderuar, kjo ka qenë pak a shumë rezultatet mbi të cilat sot i prezentova para jush. Dhe në fund kryeprokuroria ju përgjigj edhe disa pyetjeve nga ana e mediumeve, si dhe disa gazetarëve. A mundeni me na dhënë pak më shumë informacion lidhur me rastin e djeshëm të qetin të rastit jetën të shumëfët? Apo ndonjë arrestim, apo ndonjë person të ndaluar që ka janë dyshimet për të raportimin se janë 3 persona që dyshohet se kanë hyrë edhe janë të fshina në rast që kemi të vëdimësisë, më kemi tash për informacion tjetër. Faleminderit për pyetjet, faleminderit për prezencën e juaj dhe interesimin e juaj. Në raport me rastin e fundit, fillim viti ka qenë domethënë sfidues, mirë po shëqër Zotit se s'kem asnjë humbje jete. Rastin e fjalës është trajtuar me një rand nga ana e Policisë së Kosovës në koordinim të mirëfillt me prokurorin e shtetit, i cili ka dalë në vend të ngjarjes. Janë siguruar pothuajse të gjitha provat dhe janë duke punuar në këtë drejtim. Në saje të mirë koordinimit me Policinë e Kosovës janë identifikuar 3 persona të cilët është arritur të ditë identiteti të njëjtëve dhe vendbanimi i tyre. Jemi për shkak të rastit të ndjeshëm dhe për shkak të viktimës së cilës janë në trajtim në QKUK, ende nuk kemë arritur që dihet motivi i shkaktimit të këtij rasti. Mirë po jemi në punë të mbarë dhe shumë shpejt do dalim me informacionin mbi arrestimin të njëjtëve. Sa i përket rastit të dhunës në familje, siç ka grafika e prezantuar, kemi hedhjet e kallëzimeve penale, domethënë 11%, mirë po kemi dhe liruese 6%, që i bjen në raport me aktgjykimet dënuese është një numër shumë i vogël i rasteve. Sa i përket hedhjeve të kallëzimeve penale, po ju njoftojsha kur në rastet kur nuk ka dëshmi tjera për vetëm deklaratat e të dëmtuarës, që në rastin e tillë ose mund të jetë grua apo burr, i njëjti shfrytëzon të drejtën për mos të deklaruar në procedurë, domethënë para prokurorit të shtetit, dhe vetëm me një deklaratë njëjta nuk mund të provohet me fakte dhe me prova të tjera, atëherë automatikisht sigurisht që pyet se mos ka pas ndonjë presion apo ndonjë stres, dhe në momentin që eliminohen të gjitha mundësitë e mundshme, atëherë hedhet kallëzimi penal për çka jepet të drejta palës për të apeluar në vendimin për hedhje. Dhe në këto raste asnjë ankesë nuk kemi pas në raport me vendimet për hedhje të kallëzimeve penale. Domethënë është trajtuar në të gjitha situatat e mundshme që mund të ketë
ndonjë eventualisht mundësi për të dërguar. Mirë, po provat të cilat nuk mund t'i provojmë dhe nuk mund t'i argumentojmë dhe nuk ka prova, nuk është as profesionale që të dërguar në gjykat dhe në gjykat të hidhen si pasojë e mos provimit dhe fakteve të cilat mund të dënohet dikush. Sa i përket drogave, ne kemi pas një numër jashtëzakonisht të veprave penale të kultivimit të drogës, të cilat kanë pasur edhe si rezultat i punës së vitit të kaluar dhe të këtij viti, ku kemë pas edhe një aksion mbi bazën të cilave janë arrestuar, janë ekstraduar me 10 persona nga Republika e Shqipërisë, të cilat domethënë janë duke u trajtuar në Prokurinë Themelore të PE-s. Dhe në këtë drejtim kemi ngrirë dhe kemi sekuestruar prova të cilat dhe pasuri të cilat do të na shërbejnë në procedurët e mëtojtjeshme. Aty ka përveç patundshmërive, ka edhe automjete me vlera të larta, ka edhe llogari bankare dhe shtëpi të cilat do të na shërbejnë në procedurat e mëtojtjeshme. Faleminderit. I prokurore përmendën rastin e Buçukut, me që zona kam një pyetje për të, është raportuar se viktima është shëntuar më herët nga prokuroria juaj. A mundim na tregoni për çfarë konkretisht dashni përfshirë edhe raporti me Dejme Lshani, me që është raportuar se kanë pasur probleme në të kaluarën dhe është piste rretimin kjo në këtë rast. Edhe vështaj se një operativ të raste ka dhënë pyetje, nëse nuk pegojnë. A janë dhe si të vest ata që e kanë bërë plagosjen e viktimës? Ka pasur më herët të njëjtit pra vepra të tjera fenomenet që janë nga prokuroria dhe ata. Faleminderit për pyetjet, nuk kemi indikacione që kanë të bëjnë me ato siç ju u prezantuat me Dejme Lshanin. Diton Buçuku është hetuar edhe për vepra tjera penale, jo vetëm në aspektin e kundërjetës dhe trupit, dhe gjitha këto kanë shkuar në gjykat dhe janë trajtuar. Sa i përket rastit të fundit, thash se nuk kemi ende arritur tek motivi, për shkak se ende nuk është intervistuar i dëmtuari, për shkak se njëjti është duke trajtuar në ÇKUK, dhe në rast se eventualisht ka lidhshmëri, sigurisht që do të hetohet, mirë po absolut nuk mund të aludojmë në këtë drejtim dhe nuk kemi indikacione për këtë pistë të hetimit. Sa i përket personave, deri në këtë fazë nuk kemi arrit që të njëjtit janë persona recidivist. Sigurisht që do të kërkohet e kalumja kriminale, për shkak se nuk kemi arrit që kallëzimi penal ta sigurojmë nga ana e policisë për shkak të veprimeve që janë duke ndërmarrë. Dhe patjetër që e kaluara kriminale e tyre, mirë po deri në këtë fazë nuk kemi arrit që të njëjtit janë të njohur për organet të rendit. Më herët e lavdruar policinë e Kosovës edhe policisë që i keni, sidomos ata që i keni para jush. Ka mundeni me na tregu edhe për rezultatet që i keni pas sa i përket ndjekjes penale të policisëve edhe cila pjesë ka qenë më problematike, a ka qenë keq trajtimi gjatë detyrës zyrtare, a ka qenë korrupsioni apo çka i thoni zakonisht komandantët stacionit në përtakime që shihni ju direkt problemat të policianëve? Ashtu siç e nisa këtë fjalim me meritat dhe mirënjohjet të policisë së Kosovës, asnjë individ nuk mund ta njollosë imazhin e policisë së Kosovës dhe nuk mund ta minimizojë rëndësinë e institucionit të policisë së Kosovës, secili do të përgjigjet për gjitha veprimet të cilat bien ndesh me ligjin, dhe ashtu siç e potencova, nuk ka persona të paprekshëm dhe askush nuk është mbi ligjin. Në çdo takim që e marrim me të gjithë komandantat, sigurisht që i trajtojmë të gjitha rastet të cilat mund të ketë eventualisht përmirësime dhe plotësime në raport me punën tonë të përditshme, dhe gjithmonë jemi të koordinuar dhe mirë koordinuar për t'i trajtuar pa marrë parasysh emri, pozita apo edhe grada në për cilën mund të kalojë dikush. Çdo prokurori, do të thonë, ka raste të tilla, i trajton me efikasitet dhe kujdes të veçantë të shtuar, duke pas parasysh që të gjitha rastet të dalin para gjykatës apo para prokurorit të shtetit, ashtu siç determinojnë provat dhe faktet mbi bazën e cilave dhe punojmë si prokurori. Kështu që nuk e kemi problem në asnjë moment
të hetojmë edhe njerëz mbrana prokurorisë nëse është nevoja, por edhe kuadrat policisë dhe çdo institucioni ligjzbatues apo institucioni i cili funksionon në kuadrat e Republikës Kosovës. Ndonjë statistikë Për korrupsion? për akta akuzat ndaj policisë. Po, keni qenë të njoftuar me opinionin publik që kemi ngrit akt akuz kundër zyrtarëve policisë të cilët kanë keqtrajtuar qytetarët dhe që nuk kemi ndih mirë asnjë moment, as ne si prokurori, sigurisht edhe policia e Kosovës. Ata të njëjtit procesi është përfunduar në afat rekord dhe është deleguar në gjykatën kompetente, Degan e Klin, për çka presim që të kemi një akt gjykim, mirë po deri në këtë kohë ende nuk kemi marrë ndonjë akt gjykim, është në trajtim e sipër. Kemi edhe 10 zyrtarë policisë të cilët janë në proces hetimor, presim epilogun e tyre, mirë po deri në momentin e ngritjes së akt akuzës ose deri në momentin e dhënies së epilogut, sigurisht që keni me qenë të njoftuar dhe keni me qenë çdo herë për çdo rezultat të njoftuar dhe opinioni publik të jetë njoftuar lidhur me epilogun e çdo çështjes se cila është duke trajtuar këtu, pa marrë parasysh a janë polic apo janë zyrtarë tjerë publik. Kemi ngrit akt akuza, hiç më pak se këtë vit me dikund për ndërmarrje publike KRM Ambienti me 10 zyrtarë publik të cilët janë akuzuar për veprat penale të korrupsionit, falsifikimi dokumenteve, domethënë veprat penale që bijnë në kuadër të këtij kapitulli, po ashtu edhe për autoshkollat të cilat janë të licencuar drejt për drejti nga ministria kompetente si persona zyrtar dhe njëkohësisht për ekzaminerë të cilët po ashtu janë të licencuar në kuadër të ministrisë. Kështu që i kemi hiç më pak se diku 3 akt akuza me persona me shumë persona që bien domethënë në kuadër të vepra penale të korrupsionit, për shkak dhe konsideroj që ne jemi krenare në raport me këta, për shkak se të gjithë personat të cilët kanë rënë dash me ligjin sot janë të akuzuar dhe gjenden akuzat në proces gjyqësor në gjykat, kanë përfunduar disa me marrëveshje mbi pranimin e fajësisë. Kemi edhe zyrtarë të ndërmarrjeve tjera dhe që disa landë kanë kaluar edhe me marrëveshje mbi pranimin e fajësisë në kuadër të prokurorisë, disa edhe me pranim fajësie në gjykatat kompetente. Radio Televizioni Fontona. Ndoshta mund ka ik informacioni, por së paku unë nuk kom arrit me po se çka ka ndodhur me ato qindra lonë të cilat janë përshkruar duke vjetë në përsëritar të policisë së Kosovës në Bej dhe a kanë marrë trajtimin e duhur nga drejtësia e Kosovës. Ndoshta më ka ik, po. Faleminderit shumë për pyetjen. Rasti është duke hetuar nga prokurori i shtetit për shkak të ndjeshmërisë së rastit dhe rrethonave për cilat është duke u procesuar, nuk mund t'japim më shumë informacione, mirë po rasti është ende në trajtim të sipër. Faleminderit. Po, faleminderit shumë secilit një nga një për prezencën e juaj, për gatishmërinë e juaj që të njoftoni opinionin publik lidhur me të arriturat rezultatet që kanë konkretizuar prokurin themelore të PE-s. Ju mirëpres edhe herave tjera dhe ju jeni një prej aktarëve kryesor të bashkëpunimit mirëfillt në raport me njoftimin e opinionit të gjerë dhe ju mirëpres në takime tjera dhe në raste tjera. Faleminderit shumë.